me një klik gjen një mik. Ky është slogani i ri i platformës së bashkëqeverisjes që u prezantua nga kryeministri Edi Rama. Arsyet e këtij slogani rrëfen vetë kryeministri në takimin e radhës me qytetarët që kanë zgjidhur hallet e tyre pikërisht përmes platformës. Kjo është Shqipëria që duam .al, me një klik gjen një mik. Me që shqiptarët vdesin për gjetje mik, me një klik gjen mik dhe mik tamam, mik që ta zgjidh problemin, jo mik që të thotë po e s'ta bën apo mik që të kërkon lek. Ndaj rruga për zgjidhjen e problemeve të qytetarëve është portali i bashkëqeverisjes, thekson me bindje shefi i ekzekutivit. Mos humko, mos kërko rrugë të vjetra mikut të ryshfetit, po thjesht drejtohu tek Shqipëria që duam .al. Ndërsa për kritiket e portalit, kryeministri Rama solli si shembull një të re, e cila është punësuar pikërisht përmes platformës së bashkëqeverisjes. Sa i rrogë. Po mirë paske. Pse e thua me gjysëm zëri? Se shumë kush që në ndjek, me siguri është duke përqeshur tani faktin që flasim për punësimin, se sidomos këta që jetojnë mirë kafeneve me lekët e babit dhe të mamit, dhe që e kanë iPhone-in si shokun e ngushtë për të tallur me ditën që u ka dhënë Perëndia, me një herë sa flitë për punësim, thonë, pse më jetohet me 220.000 lek?